Tash e dy ditë presidenti i Serbisë po del me deklarime për mjetet ushtarake që ka Kosova. Aleksandar Vučić po pretendon se dronët bajraktar të Republikës po shihen në territorin e Serbisë. Ai thot se dronët më 5 dhe 20 qershor i pan atje. Qëllime ka shumë, unë të flas për të gjitha qëllimet e tyre, ne dje i kemi analizuar, sigurisht pasqyrimi i aftësive operative të ushtrisë sonë, në një kuptim të gjerë, në një kuptim të ngushtë, mund të flas vëllësisht dhe me qara fjala. Bajraktarët e ngritur në Gjakov ishin të Prishtinës, janë ngritur me 5 dhe 20 qershor, ne i kemi shikuar sigur në pëllëm të dorës, dhe sigur të ishte një kohë tjetër nuk të qëndronin gjatë në ajër, kështu që me qenë se është hapësira kontrolluar nga KFOR-i, ne respektojmë hapësirën kontrolluar nga KFOR-i, kështu që ata bëjnë punën e tyre, ne bëjmë punën tonë. E kundërpërgjigjen për këtë pretendim e mori të ajtën nga Ministri i Mbrojtjes e Jup Macedonce. Në një përgjigje për TV1, Macedonci thot se këto deklarata janë të pasakta dhe se operimi i dronëve bëhet vetëm brenda shtetit të Kosovës. Dronet Bajraktar si pjesë e sistemit të armatimit i inventarit të FSK-s është pjesë përbërse e njësive operacionale të ushtrisë dhe në kuadër të FSK-s kemi njësinë e sistemeve ajrore pa pilot që kryen operim me dronet Bajraktar. Normalisht që operimi tyre bëhet brenda territorit të Kosovës pa pasur synim vëzhgimin e asnjë vendi fqinë dhe pa pasur synim shkeljen e hapësirës ajrore të asnjë vendi. Aleksandar Vučić ka pasur deklarata edhe më herët për këtë çështje.